pare. Pare, rregullisht. Ju kum një mu, sa kum mu, po jap mi bol, ama nuk jap mi palidhja, edhe me kimi marë se kimi darsum. Une pares ja di vlerën, ma shkurt me thonë. Ma shkurt me thonë, nuk jep shumë se ja di vlerën, se të dhime, na? Nuk jap, atë nisha ju kum një mu, une, ata nuk kanë nevojt tash atë shumë ju një mu, edhe se po punojnë gjithë. Familjarë gjithë një i kumë gëzu dhe i gëzoj, edhe, po... Që malë të aman me njerës të ju. Përshëndetje ndërëm, nga ju kemë fillemisht? Jam nga Gjilani, një fshatë afër Gjilanit, fshatë i Cernic. Po jetoni? Jetoj në Zvicër. Që sa vite? Që sa vite prej viti 87. Paske renet tel? Po, zdi. Që zdi, kur zdi në ti, a me ditan? Deri dikon, po. A e ke morë heqë para me vitin? Para, po, kemi marë se kemi darsëm. A jo, ke bo vendin? Halo jo, veç gati se... A jeti prej aty në dorë shtrënguzve, a dorë shlirve? Zdi që ka me thonë, ashtu, ashtu. E une pares ja di vlerën, ma shkurt me thonë. Ma shkurt me thonë, nuk jep shumë se ja di vlerën, se të dhime, na? Nuk jep shumë, po nuk shpenzoj pa lidhje. E pse nuk po jep një kove të fundit? Po, ja, po jep mi bolë, ama nuk jep mi pa lidhje, edhe me... Me shpenzuës. Në qka jep ti për shamu në cenet mira që ja vlik? Po në cenet mira që dalmi regullisht në për restorante, në për ushqemi që shto jashtë. Kënë fjallin familjarve, kësho a i gëzoni ti qka? Familjar, gjithë një i këmë gëzu edhe i gëzoj. A cila është dorota ma e shtrej që e ke s'jil në Kosovë për një x familjar? Kësa i rave s'kum s'jel dhurata. Kësa i rave jo, ndo një vetë maherë që ke ardhë. Ndo një vetë maherë të zditë, kështu dhurat dishkat veçant jo, amë pare, regullisht. Ju kum një mu, sa kum mujt. A po vazhdo me ju ndi mu ende? Po, kushka nevoj po, kushka nevoj po. A po me ndonë që tash nuk po kemi dhe atë që nevoj me në ndi mu një neve? Besoj se s'kini nevoj, një ndi mu. Ka shumë rastet veçanta, rastet ralla, që i ka nevoj, amë krejt s'ka nevoj. Krejt nuk ka nevoj, po dhe rastet ko gjako. Për shemë që atë nisha ju kumë një mune, ata nuk ka nevoj tash atë shumë ju një mu, edhe se popunojnë që popunojnë edhe e kanë... Apo vrinë do një ndryshim tash me atëherë kur ke orën pushime, apo ju presin njerëzit njëjtë, apo juftojnë nga i dorë... Gjithë një nga kanë pritë mirë, po... Edhe tashë, gjithashtu. Apo ju thirin ndarka? Ndarka më thirin, zakonisht motrat më thirin ndarka. E me qëta po thrasin? Me qëta pak ma jo. E pse? E kuptova përgjigjen? S'pa i gëzëshë shumë meqë. Pritin mi thirone. E kja i thira ta? Po i thiri ka njera, mo. Si rallë. Që kanë gjendje me u këthin Kosovë edhe për qëfar pagi ishe këthin Kosovë? Unë në gjendje jom për mu këthin Kosovë, po edhe besoj që i vitin e ashëm e përfundoj në Zvicër, po edhe këthena në Kosovë, po. Se vitin e ashëm veç pensionohem, edhe po shpresoj me jetu ma tepër në Kosovë. 59 vjeqarë. Se po duke shma i ri? Ashtu më thojnë, falemderit për kompliment. Përshëndetje, a keni orë në Kosovë, a jeni duke u largu prej Kosovës? Sot më nxez jemi orë në Kosovë, ta shemi orë me prit vajzën në bromje e konflitur. Njërshëm, sa keni me qëndronë? Tri ofë. A me tënë që i kitë mjaftushme me u që malë të aman me njerës dhe jo? Jemi mësu, që 35 vite, tri ofë. 35 vite je i jashtë Kosovës, a i kërë opëshme? Jo. Se nuk i kërë opëshme që i këllë opëndë? Kom shku si fmi në vitën 89, kur situata nuk u kone mirë. Ta shikim... Në qëfë se të kishë po puna me u këthi në Kosovë, që ka kishë edhe punë? Nuk e di, është pak pyti e rëndë. Se a kështë të mujtë me gjithë vetën, zojnë? Po, me gjithë vetën po, kësha mujtë, se unë e kom shku vonë, mas i o martu. Po, se di... Kësha... Vajzdu profesionin që e kom pas këtu edhe. A keni bo plan me hargju hitë shumë? Gjithmoni kemi të njejtë hargjimet. Pse që ashtë të njejtë atë gjithë i keni? Po, vim në shpet 3-4 dit, shkojmë në deti edhe dit, këthejmë i prapë shpet 3-4 dit, s'ka me bo ndryshem, vim i për më knaqë.
Po kështu një pyetje, pse jeni po pak më dorë shtrëngut vitet të fundit? Dorë shtrëngut, jo, s'ma merr mendja. Jo, s'është e vërtet. Nuk është as pak e vërtet. Nuk po i përgjithsojmë, po kogja do po. Unë më i më fol veç për vetes, më i më fol për kërkan, unë gjithmonë jam i njëjtë që sa vites. Gjithmonë të njëjta harxhime. Janë njëjta harxhime. Na më shumë harxhojmë kur vim në Kosovë se me shku dikon në Perëndim ndet. A ju kanë bërë të lash këta që jo, po ju vinë tash që është bërë liberalizimi jo, vizat? Jo. Kemi pas me njerë, si jonë në hek vizat me njerë me datën një janar, po, me njerë ka në ardhe. Pas ke pas sfastike, normal që s'ka pengu, jo, e me të ardhiko është ma... Jo, motra kësoj. Okay, motra grujës, tani motra, motra jam. Po, po sfastike në masporja. E për qashtë, po, po. Mire pas në koptu. Mire ke koptu. E, do më thonë... I kemi pritë edhe për para e kemi bo vizën krejtve gati jënë konë, krejtë. Jemi mësu me në ardhën. A ma shumë një gëzu kur të ka ardhë svastikja, a mutra. Ollo, unë e për mutrën temë. Si cili për mutrën e vetë. A ta ka pritë mutrën mirë në nusja? A, gjithmonë mi ka pritë, ja, ti s'ka komentë. Unë i kumë pasë edhe prindë, Zvicër ka njëtu me neve shumë vite. Ta është sionë më këtu, nona i ka bu tash një vjetë që sështë. Për para, kur i kemi pasë prindë, kemi ardhë edhe ma me knaqësi. Me gjithë të na e vizitojmë Kosovën mërë na vitit, sigurisht 4-5 herë. Pse tash po e vizitoni këtë shumë? Kjo punon në shkollë, edhe e ka pushimin, kur është pushimi i fëmijëve, edhe unë du të më lidh pa tjetër me këto. Kemi familjen e vizitojmë për që ata. Tash ta që vojza po vjen. Po, po. A ju pëlqen fëmijëve me vizitu shpesh Kosovën? Edhe po jonë shpesh? Jonë mësu se që është vegjel kanë ardhë ka 4-5 herë në vjetë edhe dojnë me ardhë. Me gjithë se ato rrinë nuk qëndrojnë gjatë, sa na fëmija qëndrojnë një javë, këtu tani një javë dy shkojnë dika tjetër në përpushim. A ju kam përmend në jere me u këthy për krejtë fëmija? A këshin posë që? Nuk ma merë mendja, unë personalisht për veti po foli që s'ma merë mendja. Jena mësu atje. Kena shpinë tonë atje, kena shpijën tonë këto, jena adaptu për moshë, tonë e kumë shku në moshë 15-qare. Do më dhënë që 35 vite jam atje, edhe 15 vite më konë shënash vjen penzioni, tani mendoj me najtë ma gjata mo, për me jetu për gjithmonë. Se nuk ishe jetu këto për gjithmonë? Po, ka shumë sene. Jep me dy arsye ma të forta. E por arsye është që ligji nuk funksionon, ambienti nuk funksionon, do me thonë gjitha shqiptor kur t'ja këshysh. Mjekësia nuk funksionon, kur t'ja... Se ju jeni mësu me këto, si... Amë na i vrejmë. Gjitha shqiptor, për shembull, kur t'ja këshysh o borre në shpine vetë, e ka super të pastër. Si del jashtë o borre të gjunë në beturinën. Ajo mu më pengonë, unë e vi me shokë, me Zvistranë e vizitojmë Kosovën, Shqipërien, kemi borë rukëtime. Zvistranin e para pikë që e pengon është në beturinat, plastika. Kur i shef duke i hedhë në tanon në beturinat është... E do me thonë që ka endhe shumë punë, mirë është për neve kur vim pushim, ama personalisht nuk e shoh vetën. Kemi edhe shpresojmë që kemi me kalimi për shumë të mirë. Shumë falimderit. Ju përshëndesim. Falimderit. Falimderit. Shumë falimderit.